am zis de patronajiste. Am aflat, mă. Ba, s-a capat și o activitate politică, toco. Protesta, gheara. Mos ka qenë i komshi i Joni ke protesta. Se ka shkallu njerëz ditë. Ta marrin vesh. Jo, gjë. Sa thot? 2.570.000 dhe shkoj ke rrugës Sales të prish shifonin. Se qmeni njerëz ditë. A, thot e ima të pasha. Se qmeni këta. O, mi brëma. O, shoku patronazhist. O, mision nërës të që hajeni mirë. Mirë me ja. Që keni po, mësi për e shkoj misioni. Mirë të jemi. A, i keni menua do që ju kam thonë unë për jaj. Po, në rrugës si për jemi. Se për dhe lëma. Hajde të ambeshtoni të bojnë njerëz, hajde të votoni si njerëz, vim të muam të shpia. Ore, s'ke lejt bua për tjetër, po të si mjerë, si ime shëndeta, që a bëta. Po, ju e ne vazhdova unë, thoni po mërë dhe unë e leket mua betë. Direkt aksion, u kupto gju dha urdhër shefi madhë të futë e reaksionit, po jo, pra, ka jo që shpet. Jo, direkte. Ne s'po bojmë në gjoja të jashtë ishme mërë burë dhe. Ore, shikju që keni këtë lider që i moshat keqen e marrë nga ditë tuja. Nga ditë tuja e shala. Se me posë në një baj halë punë, arti. Ore, po, lider i moj mirë e Europës, e. Po, po, e thela ju, normale, që të duasht, ishme i keqen. A ka arti her blingeni kur s'kena qënë në mbushte dhe? Erdi si zotnija, respektoj ma vla. Po, s'ka që blingeni, ore, blingeni s'ka qëna të rebër. Ska që ka ardë blushi, aji, blushi, bushi. Bushi, që i vodë në orë. Bushi, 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 bushi ti tha kuj që ishte në pozitë, hajte dhe se kene në i mua betë. Bëpa, ka qenë rama në pozitë atë. Ka ardhë në herë, old brighty atë herë, po që, po si blinke një ska me lale, se blinke një të dje në ngrata e lëma. Nuk kam e te. Po, të marro pun. Kushë me vla. Po ta hipjere. Kushë? Kushë ta hipjere? Ta hipjere si e ka prit. Erdogani. Erdogani me vla. Po dhe e pesi i tha, po kjus ka ftot. Sabri tha, kjus ka ftot me jero. Po pra i zi gjakua ti të rrë. Po i zi gjakua e lomo se ku. Oje, nuk pyre taj për ftot se ajo është njish. E div, e div. Ku ka ftot që me për shkri për ata ajo njish e la. A i qabalet. Jo vetë në gjithë kishtë ftotare. Po ju, po pritja si asë një lideri tjetër që ka shku më në usije. A të se dim ne, se kur s'pi ban njëri pishtari në ta imi dhe vërë. Ju po i dim ne, orë, lëmë. Po ju qa do thoni, orë. Po neve qas nga kanë dhonë, rollë, respekt. Po me loni, me loni që qas i ka dhonë. Qa i ka dhonë? Me centralin në bërthamore. Qa si ka dhonë? Me Afrikona, me Gjona. Jo, kjo e pensionit ishte gje mirë. Po pensioni pre pensioni, ha? Do t'ishte bërë me ko. E, po do t'ishte bërë me ko, po kur s'kena qenë neve zbojta, vetëm liderit supremër. Pa si kishin bërë vitet e pensionit a koma atyre. Se keni 20 vjetë, po keni 15 vjetë. Po pra, po pra, po t'u bisedu, t'u negociu, bojnë të gjonët e mira. Po, po. Po me goni gali e lëma, që e, është njëri për të respektu. Si se hapi gojnër, për respekt se o lider të mamë kërë. Që unë bosë ishte. Nuk folja si gjithë fjale për këtët madhin, e që i morshat ligat e mort nga dituje ishe Allah. Po, Allah. A i po e bo Shqiprin, lullë me lëma, lullë po e bo. Që nëllë? Ha? Ke protesta, ishe njërës dhe juja po jo? Ishe unë vetë, o jo njërës dhe të tonë që po. Edhe tjerë? Unë kem shefti mu kam qenë protestunë. Po? Po? Qa bërë, aman? Po jo për të protestuare. Po që po bërë? Për të pasi pashko protesta që po bohet kush në tanë. Pa jo djede jo për protestuare. Kush në tanë dhe shtu ngritë dhe shumë veta pra ne, shumë bi 370.000 thënë këto. Po jo mërë, jo se nuk ishte njerëz aty, o lë më. Po që a thua ishte plotë. Po përse po natën ataj, ma ishin distans nga i metre gjusë nga njërën tjetër e mnisë në blistat e telefonit që dukshin se shumë. Hajde, hajde. Por i kena bon e këto në për protesta. Protesta boshin vetë në arë që dikshin makinat dhe të në kërinë ministri. Ojë, se bot edhe këshu arrestime njerëzve dhe pa bo dhunë gjona. Po e a pe dhunë dhe aty? Si pe dhunë, e ngritët në hajë, da, nise, nise. Po mirë të që meritojshin. Ore, po mirë, shiko. Ka thënë një fjalë të gabuar. Ne po e bën Shqiprin, lule e lëma, lule po e bën. Jo, si ka në Sales e dha. Po droga, droga, keni pa ju, keni marrë vesh për drogën një? Si kemi marrë vesh, që shkjo kemi? Gjithë dhe këtu pi kokainë, se s'kene marrë vesh tët. Po e di unë. Para 2013, s'pinin gjithë, asha është i barbona. Po mira, atë e kishin gjep. Atë e kuptuam. Tani kishim, tani pje kokainë një ma. Kush është atyre? Ore, kush është atyre, lej kokainën? Që do tjerë, kush jeti? Ore, që do? E ka ma të njanë, që ti bajnë në titëla? Pritë atyre, lomo se e në televizor, dhe se në fulli që hi. Dhe se pra dhe ka për dhe ka majtë, dhe i tjetëri ka put kamën tuk, e ka put dhe put. Mi aje aty vetë mos ti mori frymën, moj aty tuk për të të serëm. I kena ku dy serum mas po përmene, që ti bajnë? Futin në një tre për mulloj me batanije se serumi tjep ftot. Ti bëthe. Po çkeni ti, çkeni? Shoku komunist. Kemi lënë në njëri palek ne të lëm ty. Shoku komunist. Patronazhist. Doni padaci. Shoku patronazhist. Ani ti po fasha.
Droga nuk është si si si. Vale, ora 1 sekond me rrugëshin dhe lagjesh punon ti. Çfarë kemo bëto po? Ska mufusi rrugësh që e ne po ta kapi policia themi ne nuk është me ne ky lagje. Po mirë, ne themi se si futuri, se si futuri brenda këta, ju i mbroni këta. Do t'i fusim ne. Po jo ti. Oh, mylla se. Shikojmë ca reklama dhe kthehemi për pjesën e dytë. Hajde më. Ashtu e bëjmë.